Për herë të parë, piktori laçian Ardian Mashi sjell një ekspozitë personale në vendlindjen e tij. Piktori ka sjell në galerinë e qytetit të Lezhës 45 punime, ku ka ndarë me të pranishmit edhe ndjesinë e hedhur në telajo, të asaj çfarë ka përjetuar jashtë vendit si dhe në qytetin e tij ku nisi rrugën e artit figurativ. Përgjegjësi galerisë arteve në Lezhë merr metalia shpreh se pikturat e Ardian Mashit krijojnë ndjesinë e shpresës dhe gëzimit. Pikturat kanë dritë, realizmi dhe impresionizmi tashpërtash janë rrymat që mbushin shpirtin e piktorit Ardian Mashi e transmetohet në veprat e tij. Ardiani kulturën artistike e transmeton te brezi i ri i rrethit tonë. Larmi, dritë, ngjyra të mrekullueshme dhe diversion peizazhi. Kështu e ka cilësuar ekspozitën e Mashit piktori lezhian Mikel Paluca. Fondet e tij ka sjellë kulturë të artit italian me ngjyrat e tij të bukura, ka pasqyruar edhe vepra të zonës ku ne jetojmë, Lezhës, e peizazhet lagunës Lezhës, me plot dritë, me plot larmi, me plot ngjyra të mrekullueshme. Soditja dhe humbja përmes të bukurës ka shoqëruar të pranishmit në ekspozitën e piktorit lezhian Ardian Mashi.